Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë video të re. Tërë do të flasim për antonimet, fjalë me kuptime të kundërta. Old, e vjetër. Young, e re. Fast, i shpejt. Slow, e ngadalt. Happy, e lumtur. Sad, e mërzitur. Dirty, i pisët. Clean, e pastër. Full, plot. Empty, bosh. Soft, e but. Hard, e fort. Heavy, i rënd. Light, e leht. Light, drit, dark, e rësir. Strong, i fort, weak, i dobët. Closed, e mbyllur, open, e hapur. Dry, e that, wet, i lagur. Noisy, i zhurmshëm. Quiet, e qet. Cry, qaj. Laugh, qesh. Sweet, e ëmbël. Sour, e thart. Big, e madhe. Small, e vogël. Bad, i keq. Good, e mirë. Thanks for watching. Subscribe for more videos.